Duhet, prenderoj shumë për punë. E vlerësoj shumë. Fal. Shumë shumë mirë. Tani, po për shtafin si e bën? Se e dakord fëmijët? Marë shtesën, me të dy një shumë bashka, ke kemi kaluar. Dhe në momenti që bëhet ka, një pjesë shtafit do vinë nga kofshët të kështë, një pjesë do vinë nga kofshët. Regjistrimit si bën? Bën të akshi, si bën? Jo, për fëmijët. Bën në ambientin e kofshët, në komision, të imprimit të të Jo, them këto, le themi këto regjistrimit që ke marrë deri tani. Duke qenë prindit me vend, na merrin në kopshë. Pra secili prind shkon ke kopshi vet. Le themi te kopshi që ka më afër, te kopshi që duan ata. Te kopshi që ka më afër. Mirë, shumë shumë mirë. Nuk ka mësuar të shkon, po kam shumë hapësirë. Dhe virtualisht mirë kam edhe shumë kontakt me njerëz. Shumë shumë mirë. Po edhe ndër veprim grupi me grupin, duke qenë se shfrytëzojnë korridoret dhe përkallimet për grupin e tualeteve, për shërbimet e tjera. Kam shumë ndërveprim. Kjo që kam unë, po të tjera me qira, sa hapim në këtë vit? Të njësia 13, selita. Po, pra, dy selit. Qenë dhe kopë, keni qënë? Në një vënd. Një në të fresku, në 12, po. Kemi i veri që të hapim në datë një shtetore një bërgat, si ka një shërbimi. Kopështë një. Ajo është gatë të kemi jetuar. Kemi marrë kupjet me qira në kasharë për kopështë. Dhe po bërgat. Po. Është kopshti këtu. Po. Dhe kopshti 50, që po bëmë nga përpjekje që kopshti 50 bëmë 7. Po pastaj duhet vazhdojmë këtë historinë e marrjes me qira. Do të thonë, ky është ndoshta nga rastet e fundit që ne tamam me luk kapuca jemi futur në spallat. Dhe hapësira të tjera do bëjnë gjithmonë më të vështira për vetëse hapësirave ku dikush ka ndërtuar dhe ka fal tokë. Po ne ta harrojmë që do gjejmë tokat bosh për të ndërtuar kopshe klasike. Kështu që si kudo në botë, edhe në Paris, edhe në Londër, New York, vendet e mëdha i marrin me qira në një Pallat e gjithkus, se toka e lirë më e afërt mund tjetë 2 km nga këtu, si është urbanizuar qytetin. Objektin në cilë ndodhëm i sot, në fakt është një objekt si do të një blesë 137 fëmi, të ndarë kërësisht në 6 grupe, 3 në 4 në përdez dhe 3 në 4 në sifin. Kërësisht kanë përfunduar të gjithë lojet e punimeve, kanë betur pak sa i takon sistemimeve të jashme të gjithë zonës ekzistuese, po dhe asaj që në fakt është përfituar nga një proces tjetër si që shaj ishtë pronsimi, dhe po ashtu dhe të gjithë mobilimin e brëndshëm dhe mobilimin gjithashtu të zonës të taracës, i cili do tjetë një titur ambient rekreativ për fëmijët. Momentalisht 51 kopshtet e Tiranës, 23 qerdet e Tiranën qytete, 50 grupet i ne kemi në periferi, janë plotësuar me numrin e fëmijëve për të marrë shërbim, sepse ka mbaruar edhe procesi i shqyrtimit të dokumentacionit, dhe jemi fokusuar në 7 objektet e reja që do hapim në bashkinë e Tiranës. Për sa u takon 7 objektet e reja, ditët e para të shtatorit dhe konkretisht në shtetori, me përgati për të hapur kopshin me 6 grupe, kopshin me Berë në njësin 1, jemi fokusuar në njësin 12 me një qerdhe të re, në njësin 13 me një qerdhe dhe një kopësht të ri, që janë të gjitha këto objekte me qëra. Në kashar për hektar do ketë një kopësht me 6 grupe me shërbim të plot, dhe objekte 37 që jemi këtu sot, që është një zgjidhje shumë e mirë për njësin 10 dhe për njësin 7, dhe fati madh për gjithë qytetarët dhe numrin e madh të aplikimeve në pritje është që këtë kopësht do ketë 6 grupe dhe ka 180 fëmijë mundësi që do sistemojnë në këtë kopësht, dhe kopshti 50 që urojmë që deri në tetor apo në nëndor do jetë një zgjidhje shumë e mirë për njësin 8. Kjo është e mrekullueshme sepse besoj që është era fundit që ne vim te ky kopsht ku nuk dëgjojmë cicërimat e fëmijëve, kështu që ne do bëjmë punën e fundit të rriturve që nën kupton pastrimin, le themi, instalimet e vogla kryesore, mobilimin dhe pastaj do të hapemi në fund gushtit për të gjithë banorët që janë në kufi mes njësisë 10 dhe njësisë 7 për të bërë regjistrimet e fëmijëve tyre në kopshtin, kopshtin 37, një kopsht i cili ka qenë fakti zaptuar. Kjo është edhe një thirrje e madhe, një apel, nuk justifikohet asgjë, edhe në kushtet e asaj rrumpallës viteve 90, okupimi, zaptimi, instalimi në mënyrë ilegale nëpër kopshte, nëpër shkolla, nëpër qertë, është diçka që duhet i takoj të kaluarës. Që më vjen mirë që kemi çluar dhe hapësirën e fundit dhe prej edhe dëmtimeve që patën ndërtesa totalisht e deformuar prej ndërhyrjeve pas tërmetit, patëm mundësim që të bëjmë një ndërtesë të re dhe i lutem komunitetit që tani ta tirojmë këtë ndërtesë. Në momentin që kemi çliruar gjithë ato hapësira, duhet të vazhdojnë të mbeten të qytetarëve, por sidomos të qytetarëve më të vegjël që janë fëmijët. Ndaj edhe ftesa ime për prindrit është në gusht kush ka nevojë në fund gushtit, kush ka nevojë të bëjë regjistrimin, ta bëjë regjistrimin në këtë hapësirë që është ndoshta një nga hapësirat e fundit që ne kemi të lira në 110, një zonë të hiperurbanizuar dhe gjithmonë më shumë ne do shkojmë drejt marrjes me qira. Është më se
normale kur ti shkonte qytetet të mëdha në botë, edhe në Tokyo, edhe në Londër, edhe në Paris, edhe në New York, merren me qira në ndërtesa ekzistuese ose ndërtesa që janë le të themi për hapësira jo rezidenciale, të cilat mund të shfrytëzohen fare mirë dhe nuk ka nevojë pse të kërkojmë vetëm hapësirat monovolum, sepse kopshtet dhe shkollat, çerdhet në mënyrën siç kanë qenë më parë do jenë gjithmonë më të rralla, sepse dhe hapësira është e tillë. Kështu që nuk shoh asnjë të keqe që ne me pilotin që kemi bërë edhe ke lagja Rilindja, edhe tek Fresku, edhe tek lagja 13, ne të vazhdojmë tani me atë histori suksesi, sepse për sa kohë që kemi një hyrje vetë, për sa kohë që kemi shërbimin identik, për sa kohë që kemi higjienën identike, nuk ka rëndësi fare se në hyrjen tjetër të pallatit le të themi ka aktivitete të tjera. Kështu që për të gjitha këto do doja t'ju inkurajoja që pas këtyre 7 kopshteve të çerdhëve që ne hapim këtë verë, ne të vazhdojmë me të njëjtën frymë dhe me një pilotim që na doli i suksesshëm. Edhe kur mendoj që këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me 180 fëmijë që vijnë dhe do të hanë shëndetshëm, do të kenë një super kujdes, do të luajnë, do të mësojnë se si punohet në skuadër, por kur mendoj që janë 180 familje ose 360 nëna dhe baballar që do lirohen për të shkuar në punë, edhe për të vazhduar karrierën e tyre dhe për të vazhduar të sigurojnë për ekonominë e familjes së tyre është një lajm i jashtëzakonshëm. Kështu që kur ne bëjmë një kopsht nuk është vetëm një parkim për fëmijët ku dikush i lënë në mëngjes dhe i merr në drek, po është një mundësi për qindra familje që të vazhdojnë të lulëzojnë nga ana ekonomike, të ndjekin karrierat e tyre, të kenë mundësi të fitojnë të ardhurat për shtëpinë e tyre dhe të kenë mundësi që pastaj fëmijët nën kujdesin special të Bashkisë Tiranës, që qartazi është provuar, jemi shumë më mirë sesa kopshtet private, edhe nga higjiena, edhe nga cilësia e ushqimit, edhe nga cilësia e përkujdesit. Kështu duhet ta vazhdojmë këtë dhe hapja e 7 kopshteve të çerdhëve të reja na çon mbi 100. Se vërtet mburemi për shkolla 42-43, po kur mendoj që kemi mbi 100 kopshte të çerdhe që janë totalisht ndërtuar nga e para ose rikonstruktuar ose marrë me qira, kemi bërë një revolucion. Kemi bërë një revolucion se jemi ndoshta qyteti më i le të themi mirë shërbyer kur vjen puna tek fëmijët që janë le të themi ardhmë e qytetit. Fëmijët mund të jenë vërtet 20% e popullsisë, por janë 100% të ardhmës së qytetit. Edhe në këtë sens me zi pres që të hapim dhe këto 7 vatra të reja, edhe në finale ne do të kemi sot një qytet që nuk krahasohet fare me atë të pak viteve më parë. Sot është një situatë komplet tjetër. Dhe mbien mirë që kemi ngritur stekën, madje këtë vit që ne kemi pasur të B40-ën, kanë ardhur shumë bashki të tjera nga vende ndryshme të Ballkanit për të parë se si i bën Tirana kopshtet, shkollat e çerdhe, po sidomos le të themi trajtimin e më të vegjëlve. Gjithë historia tregon se nëse fëmijët nga mosha 0 deri në 5-6 vjeç kanë një fillim të mbar, pastaj ju prind gjithë jeta mbar. Nëse kanë të vështirë, edhe nuk socializohen, nuk ushqehen mirë, nuk i kanë mësuar le të themi tabiatet kryesore të jetës shëndetshme, ajo ka pasoja gjithë jetën. Kështu që kemi bërë një investim të jashtëzakonshëm. Unë e di që në këtë Tiranën plot debate, vëmendjen e marrin ata që paguajnë taksa, ata që votojnë, po sidomos ata që bëjnë analiza në televizor, nuk e bëjnë fëmijët. Megjithatë, investimi ke fëmijët është besoj garancia më e madhe që bëjmë një qytet shumë herë më të mirë se sa ai që gjetëm. Kështu që uroj shumë sukses, me zi pres që të mbarojmë edhe mobilet, me zi pres që të mbarojmë edhe çështjen e regjistrimeve dhe pastaj siç thash, dua që kur të vim herën tjetër, të jenë cicërimet e kalamajve dhe edhe zhurmat e harresë tyre, ato që marrin prioritet, edhe ne të tjerët e rriturit, të rihiqemi pas, të shkojmë edhe të punojmë në një vend tjetër. Shumë faleminderit edhe shumë sukses. Shkëputemi për publicitet, rikthehemi.